Përshëndetje dhe mirë se jetë në kanalin tim Shkurt dhe Shqip. Unë jam drejtoni dhe unë jam mjek në specializim këto në Zvicër dhe zakonisht në këtë kanal flas rreth tema ndryshme të mjekësisë shkollimit apo zhvillimit personal. Po sot kam pas dëshirë të ndryshoj pak temën e community-t lirë, edhe kam pas njëtë në bjeshka më dalë më hetë dhe du më një marë juve me vete me pa se ku ka më shku sot. Vazhdojmë. Si zakonisht kam bëgën këtë janë e tata që kam duen, pa tjetër një shishe për më pi me ojë, këta mund me mushë edhe këtë jem në natyrë, ta një dishka dhokër për më hangër, kam bëgën një sandveç, këtë më zbukën pak dishka më tomel, ta një masken, kjo është një plastik për mështi masken mujtë me mojtë në gjep. Kjo kam në adesh neve shkak se kemi otu edhe me tren. Ta e në koçkaj në natyrë dhe në bjeshka zakonisht e marrë një besk me veti për me pas, edhe paloma gjithëllë ko me veti, edhe shkak se rruga dyko një 4 minuta kam më gjatë me tren, i ku marrë një gjuhës për rrugë edhe pa tjetër qanta natyrisht. Ta shë jenë rrugës të shkute stacioni trena, këtu për i Sangalës e nisëm. E kemë trenin edhe një gjysore. Kemë shku për i këtu njërë në qendër të Sangalës. Ta ne marim një tren që quatë Apëncelë e Panë. Ashtë lidhe e treneve të safatë Apëncelët. Edhe me ta dhe kënë gjysore kemë për migratë dhe në Tojfen. E aty masë ne dhëtë në marë busin. Edhe ma zikon 4 minuta rrug kërë për më mërija kërë. Ka dojnë për një postu. A i dhejnë ka dojnë më shku, ka më kondë komecja një 3 orë. Nisë për një katunit vogël, edhe më kondë të për të mërin atë. Edhe vashon në tukë. Këtu jem tash në kabinë e trenit të pri trenit ku kam nga. Këna një pak një minuta i kem. Që kom rrash për një tërgu është në natyrë ku dherë për më jetë, si dhe mos në bjeshka, si në asha ki më jetë pak më gatë, ose kam më pas borë, apo kam më kam në farë bjeshke si duhet në përgurë për më jetë. Është shumë rëndësi për më informu ma para. Këtu në Zvicër për shambull që në shkajtë e tjera, ki faqe postafat se ta tregojnë temën për qëfar vendet të më shku dhe i ku, ta ka dhe në rrugën, sa gatë ka më ka në rrugën, edhe si të mësë ka shumë arëndësi, edhe tregojnë sa është zërshme aja rrugë për më jetë, përshë mësë atë të marë një rrugë matë litë, në këmë pas qefë më jetë për qefë, dhe ju më bodi shka të i për ekstrem, kështë që edhe veqen edhe pregatitin e bëjt tjilë. Ama nëse përshama ki qef një me mu i pëmbjesh, ka përsi dhe masaj përshama në shkort jem. Këto në qytet e kemë dikon 3-4 grad. E atje në bjeshka e ki par problem minus grad. E atje të të më ka një pajisën që shdojtë. Se më shku në atyrë, më dashtë më hezë dikon. Edhe me pas pajisën e tapët e hupë lezetin e ashtitje. Kështë që gjohë pregatitja shumë më rëndësi. Edhe për aspekt siguris, do të më pas kujdes. Në cidë mësë këtë ki një dishka më gatë mojëtës ose farveni në bjeshka ku ka është malorë për më kanë i pregatit edhe pëse që kësit që ka më të prit ty e që ka nuk është e që ideje mirë është veç më shku dikon në farë bjeshke më jipë në lifne edhe më janisë mojëtës që atë të ndodhin në ndeshjet apo lindimet të cilët e prishin pak shqititjen që që ka që kështë që më dashë me ndonë me ju unë e pravëm e për më zgjerë qatë qëtitjen në apën të edherin e rodën. Shë thash një 3 orë ka më kanë, një 5 shkatun e kemë për më shqitit. Sa të mërë ndëjave, që që zbesej se ka më pasë shumë njëzë. Edhe tash për shama kemë të 15 stacioni treni të uja se është shkrit i thatë. Shumë i që njëzë punojnë, unë e sot lirë pata, që që është vizajnë e kitit edhe kam natyrën krej për vete.
betreuem das den Bahnhof aus der Station Trenet Kryesor, der St. Gallen. Das Objekt ist hier die Posa Tüne, die ist die Posa Malde Cetetet. Das St. Gallen hat man bekommen ja 12.000 Banor. Und das Begge Cetetet Vieter haben wir keine Farbokurie der Chant, Schkakse, Kotschat, Architektur Vieter. Und der Bahnhof ist ein Begge modern, und dann tut er Posa. Du hast Station in Busse, und dann tut er in Kate Busse bei Cetetet. Und das Objekt ist hier die Station in Trenet. Da muss man këto dyrë që poshien, ato ku t'i kalojmë him tani të platformat e trenit. E këto përpara tani ose veni hapt edhe këne kemi vazhdu në masenej qatë i para kemi në Moshku stacioni i trenit masenej i St. Gallës është dhe më thonë që përpara mundëm shpejt më kalu rogën qëto këto taksisat edhe këto është stacioni trenit nuk e diesë platforma i ka ando këtë begje i madhë do të menu të është maske nuk e di masinini të është pak ma keq se këtë jenë në stacion trenit i kem leqë për menu masken të këqyri sa i pas kem platforma të ndokët e pova një plan dhe kënë oke që pas e këto 12-qen më thonë 12-ti pas kënë dhe siguri të pova të stacion bejgima i treneve e zakonesh në Zvicarën në këtë stacionat i ki edhe shqitore, kafe ku mund është marrë më pi edhe që do të më thonë jonë gjdoher në pozit më rekullushëm dhe më thonë nëse dhe në mos tu me mjetet publike në Zvicër s'kime pas kërë problem për me arrit qendrën e një qytetit edhe këto përshemë në St. Gallë për nështë 2 minuta në kam je bash në qendrë qytetit jetër edhe s'ki nevoj për motu me dishka tjetër përvesh mjetet publike vazhdojmë tash pra me pjesën e 2 trenit tek Appenzellit. Wünsche ich Ihnen auf Wiedersehen. Wir sind bereits 40 Minuten auf in Katun in Second Pass. Haslen, auf den Zeller Innerrhoden. Das ist schon ein Katun, das ich nicht hier habe. Pak të vetë si në katon, bëjdojnë gjizime, edhe tani ja fillojmë shqititja. Oke, tash pikës pare, unë maskë me komplet, se tashim në natyrë, edhe lërë koronës. Pare men ka kim për më shku, e është e kisha e këti hasëm, është që ke ven që to. E preja ty hitë, të kërëvarë një shkollë në këtë karton për jatë të tani ka shkru në të faqën internetet se është rruga për shkrume se ka kemë për mëhec edhe për qërë pëse që po në delë këtu i kemë këtë markimet për krejtë rrugët që ka monë këtu për me shqitit e në dhëtë me vëzhur për këtan. We'll be right back.
Në thërdën prej këtu I të nelt Në thashtë të posht Kemi përshkrimin E ka shkru dikush të nelt auën Se nuk e pas ka zërtërësht Kështu që na duhet tash Në përfusha për mejt E kjo është për më arsive Pse duhet të Më ka një pregaditën mirë Për më pas përshamal Pumë e shfare Në të përshashme për mejt Në për këto rrug Më ka me pumë a jo të përshashme Lagën kamt Northën kamt Edhe hup lezetin që titja. Qa këmë pasë qef, për me të rëgu është e para se shqititja ose vandrë më qëtojnë këta zëtëran është hobi nëmër një të zëtëran dhe më thonë aktivitetin se bojnë kohën e klirë është më shqitit edhe e kanë me vendë se zëtëra e ka natyrën të shka te për të bukur si të mas regionet e bjeshkam si të qoftë, hobi nëmër një është E për fatë keqë, nuk është atë që përhapt kjo hobi tek një shqiptartë, nuk e di pse në shafjeshtë se kam përvu nëjëherë me pasë qëfar bukurie natyrore ka edhe sa mirë të bën për shnetin Kom pasë një shak aj psikiatër o kanë edhe më thajke Si antidepresivi, dhe më thonë terapia më e mirë kundër depresionit është thajke levizja ose hecja Dhe shumë njëzë levizin pak nuk hajnë shnet edhe prezin tani një hap për mja zgjedhke I problemet A e to okej edhe jo ka efekt hapi A më si të qoftë levizja sporti, si të më të shumë këtu në Zvicër Shqititja natyrë është terapia më mirë kundër depresionit. Si pas përshkrimit, ka të hecim që ne dikon, kemi taku dy lumej, si bohën bashkë. I qëtu t'jom të njo në pak lumen, nuk e ti sa mirë mundi me ndëgjua dhe ju. Ando këtë gjurë më punijet ka pak. We'll be right back.
të argumenti se la jemi korrekt. Edhe se jem të hit vetëm me përfusha. Ama kjo është rrugën si kemë përshkru. Vazhdojmë edhe pak. Me në fund arritëm për me hit në këtë fushë të nëllë. Tunel të kemi mëri të një manastir. Që përdo këtë nuk di, a bënë muhi a ju. Ama në është për shpeja është e mune me pa. Spisaj se atë shka interesant më imran atë me këqyrë. Si dhe qoftë, na do tash me vazhdu. Këtu i kema 5 shenjat. Në Hochfall do të mu vazhdu që të tenet. 20 minuta për thot e më rrimat, ja, e të shohëm që për në dele. Rënëm atë katunin në Hochfall. Ta është këto është rruga se do të mëna qute haslën në peta e veni se kemi i minis e që shpeshine këtu poshë pas ka mitë bora hala e se pas ka shkrit dila asë në pik. E vazhdojmë ta shkënej të kjo ura a pet një pjesët më jip të nelt të një bazaj nuk vanohëm shumë edhe më rrim të katuni ku i minis haslën. Pasim pauzët shkurt se e kim bo qëtën eld për vazhdojmë drejt tash dikon 2 orë dhe 20 minuta kemi hit tash ka tunin se e njekin në të signalet është apet haslën që të ka i minis dhe atë të tani këtë mërnim do këthejnë apet sërështë në sandal që që përfëndon tani kjo shqititje. Ka në shqitit të bejke bukër dhe i tash. Ka pas venë në venë hala borë se hala dili nuk ka më rri për me shkri. Amo për ndryshë shumë qetë të kanë, natyre bukër. Edhe s'ka pas ngarkim, s'ka pas njerës tjerë. Në rruga se që kështë që kom pas këtë për veti qëtësi. We'll be right back.
Tash edhe vetëm 10 minuta dhe kemi mri poshtë atje te Ajkatuni ku pushit ajo kisha ku e kemi pa në fillim. Kur do një 10 minuta jorën kam për më hit, tani mri. Kur mri aty e marrën e buzën apet në për në Teufen, për aty të apet të marr trenin. Edhe kthehen në Sangalle. Kështu që do të përfundoj me kaç këtë video. Nëse ju ka pëlqyer ky video, mundi me dëshirë marrani like dhe abonement apo subscribe. Për ndryshe ju falenderoj shumë për kohën që më keni dhënë. Shpresoj shumë të shohim videon e ardhshëm. Një përshëndetje, dritoni.